Shirete Beluli, po do të. Shirete Beluli, çfarë do të thotë burri? Po s'më ka Shirete Beluli, çe. Kur e ka burrin për qefi, tani kjo s'pjoka. Unë kallzoj drejt, po kallzoj mos më prek, unë kallzoj drejt. Shirete, shirete mos më prek. Për gruaja është, gruaja është gjithçka gruaja. Për Zotin mirë lumi ai që ka, shumë shumë mirë ai që s'ka. Unë për vete nuk shyqyr që e kam, po shkapini tjerët, po ndija kimetin. Po të me dajt bardhën prej t'zezës, edhe t'zezën prej t'bardhës. Sa interesant me shku gjithë njëjtë. A jetoni? Ha. Shirete Beluli, po do të. Shirete Beluli, çfarë do të thotë burri? Ha si Shirete Beluli. Po s'më ka Shirete Beluli, çe. Valla, boll, e majt në vesh në bukur e re, sa dush. A po thotë, a tu tu, ripërtria? Po mirë, po që kur e ka kur e ka burrin për qefi, tani kjo s'pjoka. Qa, po qa, apet ja gjumë vete, dhe me kone. Apet plusin për vete e merr ky. Nuk më shumë se jam, she? E që të bëjnë në humor, ku dalum? E, trolla, e në trollë shtu si jo. Tash vlerësimi... Faleminderit për kompliment, a. Po na tregon a jeni bu bashkë me mëset, a vet, a qysh? A, jo, na jena njoftu vetë. Ja, jena njoftu në shkollë, po, po. Ja, honë një gjatë, një dy gjenerata mas me e honë, po jemi pas njoftë atëherë, po njoftjet atëherë të kini, se të student që në po kini, e honë shumë mirë sheftë të sene. Bile bashkë tash e kena pas, e kena pas në qitllaf bashkë tash prek, që ma e dashnia ka ma interesante atë, po na doket, nashta nuk, nashta nuk e dina atëherë, se tash, sepse çdo sen që është pak ma që e ki mongë, është ma i lakmushëm, dhe ma shumë e vlerën, më thonë. Kështu që atëherë e konë shumë në sheftazi dhe e vlera konë ma madhe, jemi shku një letër, e diçka e tash ti, tash ti qarë, diçka ma, ndoshta janë ma të ngopër, ba, ndoshta janë, ndoshta me, po di gjë, po ka interesant. Atëherë konë interesant, a menon ti që është? Po që është? A të veke këtë shkolla? Të shkolla, pret kem, për shumë ti. Në atë. A guxejshe te? Po normal sa konë atëherë pak si ma Ma si ma msheft, halo, ata shka do pak si... Ata po i ke fillë me ikë mëre se s'po du. Si ko me mësua, ne? Po të dhja kjo pas në vezvese shumë se me vëllot sonë më konë gjenerat, e kjo kënare ka pasën një tjetër djalin e tezës ka pasën gjenerat vetën kjo, edhe shumë me rezerva, shumë me frikë, shumë me konë me, shumë me frikë sene, po, Unë kallzoj drejt, po kallzoj mos më prek, unë kallzoj drejt. Shirete, shirete mos më prek. Që kena më që në çashtu më mirë msheft, se tash një është i qarë edhe një muj dy, një vjet dy, s'ka edhe okej. Po ndonë se të shumë e kam bo kështu, sikur gjëhe. Me shumë e thonë me hongër një darkë, një drekë. Edhe po ndonë, po, Qa ja. me pse që shtë po krijon, a mos interesi a çka? Vallaj, veç ata e dinë se si për shka, se tash ka mujna me ditë na për kohën e sotit çka. Pak e përshkruar në farë forme. Çdo sen, çdo sen që kur është shembull që është ma me rezerva, është ma shumë ja di vlerën. Kur është ma është çdo gjë që është e ki me bollak, edhe është ma pa vlerë. Tash ti ndoshta dashnia është ma haptë se edhe thotë s'ka problem me marr tjetër. Atëherë vetëm më dashuru, është shumë interesant. Kena lexu libra dashurie sene, e më dashuru shumë interesant dhe ajo dashuri është e pavdekshme. Ç'të kena menu dhe kena përjetu çdo. Çka do të thotë gruaja për juve? Fëmija. Gruaja, gruaja. A, gruaja. Për gruaja është, gruaja është gjithçka gruaja. Për Zotin mirë lumi ai që ka, shumë mirë ai që s'ka. Unë për vete nuk shyqyr që e kam, po shkapini tjerët, po ndija kimetin. Bile bashkë sot patëm rast me njënë, tha dinja kimetin se kish dhe gruaja, tha dinja kimetin. Tash unë kimetin pja di, po s'di çka mi bën, me kimetin, me kimetin pja di kimetin, po çka mi bën. E kur sot, po E që e ke prish në herë? E ke bu nervoz? Unë me qëllim jo. Na me qëllim jo, se di në herë që me qëllim ja prish qefin, na njohin neve që nuk ja prishim, që është të njihmi aty, po nështë pa dashje, nështë në herë edhe normal që nështë s'ka vlerësu dëshirë, çka desh, po. Në herë nëse s'prishet qefi nuk është edhe ashtu jetë, nëse po do të me dajt bardhën prej t'zezës, edhe t'zezën prej t'bardhës. Sa interesant me shku gjithë njëjtë. Gruaja është gjithçka gruaja, për Zotin mirë lumi ai që ka, shumë mirë ai që s'ka. Unë për vete nuk shyqyr që e kam, po shkapini tjerët, po ndija kimetin. Bile bashkë sot patëm rast me njënë, tha dinja kimetin se kish dhe gruaja, tha dinja kimetin. Tash unë kimetin pja di, po s'di çka mi bën, me kimetin, me kimetin pja di kimetin, po çka mi bën. E kur sot, po E që e ke prish në herë? E ke bu nervoz? Unë me qëllim jo. Na me qëllim jo, se di në herë që me qëllim ja prish qefin, na njohin neve që nuk Nuk ja prishim, që ashtu dhe njëmi aty, po nështë pa dashje, nështë në herë edhe normal që nështë edhe s'ka plotësu dëshirë, çka desh, po... Po, nëse s'prishet qefi nuk është edhe ashtu jeta, nëse po, do të me dajtë bardhën prej t'zezës, edhe t'zezën prej t'bardhës, sa interesant me shku gjithë njëjtë, pak nëse s'kije... Pak, pak, valla i ke sigurt vetë, që po du kap, ka me qëllim. Është me bo ma interesant. Po, në joni, po vetë, pa qëllim, shka O, pak. A ke reja kallzëm, a ke nuse? Po, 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 dy reja. Njëni djali vogël në Zvicër na jeton me nuse, i ka dy fëmijë, i madhi këtu është, i ka dy fëmijë. A jeni ju me në Me të madhen jemi, po, po, me të madhen jemi. Jeni të ishtë vetë, s'ju ka lona, ju ka Jo, marrë si vetë. kem ndomë, hala. Na ka, jo, edhe faktikisht na ka imponu neve që të jeta, një vajzë e ke në Sloveni, një vajzë e ke në Gjermani, një djalë në Zvicër, një djalë këtu. Do më çdo gjë, çdo njoni ka zgjedh rrugën e vet, a kupton? Ka zgjedh rrugën e vet pa imponime, kështu që na ka bën ka desh fati që e kena edhe një këtu. Fati ka desh jena ton kanë fëmijë, jemi të kënaqur me nipa me vese. Zoti krejtve. Shumë goje, faleminderit, inshallah ti ki fat të trashëgoje. Inshallah edhe në gjeti. Po edhe një pyetje për ta bëj. Pse çka mendon se këto të rejat, nuset e sotit s'po duan me jetu me vjerri? Çka kanë, a fojt e vjerrat atë nuset? Vetëm jam kanë imponu e po dojnë me alona disi asi se ato vetë kanë atë cakin e vetë, se nuk ka puna që valla s'po du me jetu me vjerri, ja me vjerrën, ja me diçka. Po tash kanë përgjithësi që ashtu ne kanë marrë si një iniciativë S'po du edhe hajt. Menon ti që si vjerra, menon që edhe vjerrat kanë fajin, nashta në do aspekte. Se i Po. thujnë nusës qëtë me ato, që bëne këto, ose diçka e tillë. Po, nashta edhe qashtu e marrin, po s'e shoh. E, Nuk e shoh që, po? që me thonë vëlla tashti kanë diçka ngarkesë për vjerrës edhe tashti e marrin si obligim. Vjerra qëto, vjerra qëto edhe dalë në shtëpi teme, jo, për ato, po Koha, koha ka ardhë që tashti krejt dojnë qashtu, ose e shohin njona, a vëlla jo vetë, edhe unë po dal vetë, edhe qashtu, Po, me shoqni, e, se s'di, po, nota. se, E nuk çka, di. çka mendon, a është mirë për shembull gruaja mu majt në krah të burrit? S'po punoj, s'po punon burri. Ja, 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 ashtu A do të punu çdo grua? Duhet me punu, e burri me punu për veti, ti për veti, ose burri po punon, po për veti, me, me majt, jo tash ti burri po punon e unë ta shfrytëzoj edhe ti Ta ta harxhoj. Ja, ja, unë për veti që ashtu, a për tjera s'di ç'a tham, a për veti unë njëjtë duhet E fundit Bashkë. tonë jetës sa kish netën, do të me punu, me punu, me punu. Ë, mos më në ma den e s'ma den. Mu nuk më ba përshtypje ajo se sa ma den e sa s'ma den. Më bëj për veten teme, pra ai. Inshallah sa kam fuqina punoj se bile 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 çati që s'muj me punu, s'kam qenë me jetu më hiç. Vallaj, Unë ashtu. dita i pa vlerë, i kur s'punon, i pa vlerë, sa të punon je me vlerë, kështu që një jetën prap jam të hala, jam të punu, e një vetën hala që jam me vlerë, kur kur s'punon. Po veç tu për tri po shkoj. Shtrejta pjak në naj kongë. Jo, jo, unë ato hala nuk Po po ai gore. Faleminderit shumë, u kënaqa me juve. Kalofshi mirë shumë. Hajde, kalofshi mirë. Ton kalofshi mirë, u pafshim për të mira.